Turizmi po merë goditje të pari kuperueshme, si kur të mos mjaftonte pezullimi i transportit brënda jashtë vendit, tashmë mbyllja kufirit me Malinezi është një tjetër mas negative për të gjithë operatorët turistik, të cilët syt i kanë këtë sezon veror nga vendet e rajonit. Për mua, kjo është një mënyrë shumë e sjellshme nga ana e qeverisë malazeze për të na thënë jo. Ju nuk mund të hyni dot për arsye se keni nivel të lartë të infektuarish. Nëse ti si shtet imponon një tampon në pikën kufitare, unë mendoj që atë tampon duhet ta ofrojë ai shtet, i cili e imponon atë rregull, sepse unë mendoj që përsëri ka edhe kleçka të tjera, e zëm se dikush pati mundësinë dhe shkoi e bëri tamponin. Në çfarë gjuhë do shkruhet ajo që ky është negativ apo pozitiv, pra do duhet një noter. Mbyllja e menjëhershme e kufirit në Malin e Zi do të thotë një mbyllje totale e aktivitetit të agjencive turistike. Agjencitë turistike, duke filluar nga data 1 qershor, të gjithë aktivitetin e tyre kishin bazuar në turizmin me rajonin, që ishte Mali Zi, Kosova dhe shpresojmë të hapet sa më shpejt edhe Greqia. Por i gjithë kjo situatë ka efekte negative për të dy vendet, por më të prekurit janë shqiptarët të cilët janë frekuentues të rregull gjatë fundjavave në bregdetin malazez. Në këto kushte ne jemi në pasiguri shumë të madhe, sepse në një korrik ne kemi shumë klientë të rezervuar që në janarë, nuk po flasim se tani së fundmi rezervimet kanë qenë shumë të matura dhe shumë të kufizuara. Dhe ne nuk e dim çfarë do bëjmë nëse në datën, domethënë në datën një korrik ne thuhet nuk do hyni dot. As në Greqi. Shpresojmë shumë që Mali i Zi të mos ta zgjasim më shumë se një javë. Shpresojmë shumë që shifrat tona të ulen. Të dyja palët humbasin, por ne si agjenci turistike dhe turizmi jon, domethënë për të ikur jashtë Shqipërisë, është plotësisht i mbytur me këtë kufizim të Malit të Zi. Që do thotë, ne në këto momente nuk kemi asnjë vend ku mund të shesim një produkt për të bërë pushimet e verës. Shpresojmë nga data 1 korrik që me hapjen e zonës Schengen të kemi një zgjerim të aktivitetit paktën me Greqinë. Nga shtuna, qeveria malazeze mori vendim për të mbyllur kufirin me Shqipërinë pa fat. Vendimi thotë që çdo qytetar që kërkon të hyjë në territorin e Malit të Zi duhet të ketë bërë analizën e Covidit të paktën 48 orët e fundit. Një mas kjo e cila duket e pamundur të konkretizohet për të gjithë ata që janë për qëllime turistike.